tem adekuate e ka energjin. Deri në shkallën e luftërave frontale për burime energjetike dhe asetet e tyre. Ndërsa ne sot, në vend që ta kemi tem debati, mënyrën e organizimit, menaxhimit, daljes nga kjo krizë globale, maksimalizimin e resurseve tona, harmonizimin me politikat vërtet reale zhvillimore të vendit në rend të pare, pastaj me institucione tjera ndërkombëtare, ne na sjellet një paketë ligjeve ku komplet baza juridike, ekonomike, organizative e sektorit centralizohet, jashtë çdo parimi etik në raport me kohën, me tregun e punës, me zhvillimet globale, po mbi gjitha me interesin tonë nacional, sepse energjia është interes nacional i shtetit tonë. Dhe ne jemi për reformë, Partia Demokratike, grupi saj parlamentar, besoj dhe duhet ishim gjithë bashkë për një reformë të mirëfillt institucionale në këtë sektor. E që qeveria që sot e sjell me procedurë të shpejt e ka pas këtë mundësi tash e 6 vjet me vonë. Dhe nuk e ka bën asnjë hap, se ka qenë interesuar për tregti, për import. Sot qeveria në ditët e saj të fundit të normalitetit saj institucional, apo jo normalitetit, thot hajde të bëjmë reformë pa e lexuar ligjin, pa e lexuar strategjin, pa e pa ligjet bazike, pa e pa synimin dhe qëllimin e kësaj iniciative. Me procedurë shpejt, thot rregullatorin mbyllne. Jep një kompetencat maksimale njëherë për hartim, planifikim dhe miratim, fuqizo, pastaj bartiktohet e ministria në heshtje. Nuk ka vend në rruzllin evropian ndërhyrje më flagrante në regulator se çka bën kjo qeveri me këto draft ligje që i ka prunë. Lexoni nenet, i kam gjitha për hir të kohës dhe debatit për kurse. Po bezët e shaleve që mas ne po në prolongohet shumë seanca. Mirë për 2 ligje në rregull, atëherë jep një edhe 2 minuta kohë lutem. Pra i kena 2 ligje, njëri e subrimon rregullatorin dhe tjetri e subrimon kekun, këtë praktikisht kostin. Shiqoni, po e zhvesh kuvendin këto ligje nga kompetencat mbi kostin, po ja bart Ministrisë së Infrastrukturës. Dhe Ministri i Infrastrukturës